Nderuar misafir, të këndojmë dhe të respektojmë himnin kombëtar. Ju lutem çojini këmbë. Misafir, zonja dhe zotri, nëna dhe mota, fëmijë të dashur, mirë se erdhët në këtë event të 28 nëntorit me motën Flamuri na bashkon. Shoqata humanitare Veshalla mori një hap të rëndësishëm që të bëjë organizimin e këtij manifestimi. Jemi munduar që të bëjmë një program sa më të ndjeshur që në mënyrë që të përfshijmë gjitha aktivitetet. Kemi të ftuar disa shoqata, si ato kulturore, shoqata humanitare të cilat veprojnë këtu në rreth, nuk i kemi lënë ëndësh edhe personat më eminent apo më mezonat të cilat kanë bërë një horë në mbarë trojet tona, në mesin e të cilve sonte kemi nderin që të prezentojmë edhe gjurmuesin më me emër në trojet tona, të nderuarin Marin Memën. Për shoqatat të cilat sot do të prezentojnë apo do të performojnë, kemi ansamblin Trojet nga Vimpëtura, një aplauz rrëtën, me koreografin e madh Arsim Berisha, si dhe me udhëheqjen e shoqatës Zeq Gashi. Në fund një serim të shkurt, ka edhe një lojë shpërbyese. Kemi disa ora për të shpërbjer, mënyra se si fitohet deri të ora, për mu është pak e komplikum e këmar një shënim, dhe me thënë Instagram, Kronolaunch folgën, Bild Veshalla, like-er për qeje, apo bën një komentim, këto që automatikisht jeni në dojë për të fituar disa ora. Unë nuk do të gjatë shumë, shpresoj se performanca e Trojeve nga Vimpëtura do t'ju pëlqejë. Urdhoni. Thank you.
Oh,